Gabim që të deshta ty. Zërin e kam perfekt. Gjithmonë. Për këtë punë. Jo, jo, po ne do bëjmë një këngë bashkë, një Valla bashkëpunim. vetëm një pa videoklip diskutim. ka ngel pa bë. Po, e Kuptim si kemi. këngëtare. Kemi se kam unë një staff që ne i bëm videoklipe dhe jo. Pra ti mendon që nëse karriera ime si arkitekte dhe si prezantuese nuk do funksionojë, t'ja kërcas në e këngë? Ue, ke këngën direkte. Ka ti e kam Ue, po qa thua, është një lloj si ajo kënga që kënoni matere, Mercedes i zi. Po ç'do bëj unë aty? Unë do bëj vetëm atë. E, o. Jo, jo, do Jo? kënosh, Kam jo, një mo- tekst të plot. Jo, ti kënon tamam. Për zotin të kënon tamam. Mirë. Unë të kam dëgju. Kjo ishte mu Po, rrit unda, jo. Sa lek do të shi këtu poshtë tavolinës. Mere. Okej. Thuaj që kënoj mirë. Kënon, e di sa, jo kënon mirë. Po qa them pa dhe iku, Opera, iku, u bo, opera. u bo, u bo. Kam humbë për tenore. Iku. Tani, E, kjo është mosha liga dhe syrit bjond që ma ke si kokër rrushi të kalbet. O zot. Këto janë batutat e mia. Zakonisht, e, mbasi i bën një kompliment i vajzë kështu, e, në fund kalbër. Me pauzë. Ti si ai, të dua si shoqe. o boba, është e frikshme, E ha? frikshme me ta thënë njëri vëllai. Ha, ma Mos thuj. guxon të ma thonë. Me të thonë të dua si shoqe. Jo, të dua me me një pauzë. suspans. Po, pra, Pastaj, pauzë. Kur e shef ti, jo, po shiko, ti pret pak atë Mhm. gjuhën e trupit, ë, kur thotë si shoqe. Ose ta çosh mesazh. Se ti e shef që, ah, jo, e shef ti Të që ta lë dua, sin ajo, Prit të dua, rri pret, ajo e lesin, pret, pret, pret. si shoqe, Si shoqe, aty po. aty. Aty kin të drejta thonë. Okej, okej. Të kurorzoj. Ra- Ve se ty të shkon ajo. Ah, Ve është e jotja. Dhe me që ti ke katrën, sepse ti e katra që del ke unë dhe mund të kam marrë katër ngjyra, Mhm. dhe është shumë e rëndësishme. Kjo ishte e katërta. E katër. Kush janë tre të tjerët? Ti më ke tradhtuar?